Besnik Ajdini ishte njëri ndër katër të akuzuarit për rastin e Kumanovës, të cilin gjykata themelore e Shkupit vendosi ta lërë të lirë. Ai ishte arrestuar ditën e 9 majit kur dhe patën filluar luftimet në lagjen e Trimave. Familjarët e tij për orë të tëra dje pritën para burgut të Shutkës për ta parë jashtë grilave më të dashurin e tyre. Besniku, edhe pse ende i hutuar dhe ndër fjalët e pakta që mundej t'i thoshte, ishte se gjithë këto kohë brenda qelisë edhe më shumë ka mërzitur brenga për familjen. Se si kishte lënë të vetëm në shtëpi për faktin se ai ishte koka e familjes. Po, diçka brëm isha diçka i emocionuar forta, se për herë mas 2 viteve gjynë se mi pash fëmijë ta. Duke përshkruar rrugtimin e tij nga momenti i arrestimit e deri në burgun e Shutkës, Besniku tha se ai së bashku me pjesëtarë të tjerë të grupit kanë qenë të keq trajtuar nga ana e forcave policore. Ajo që edhe më shumë e shqetësonte Ajdinin ishte se nuk e dinte se pse është arrestuar. Se më kanë çuar në stacionin e policor atje, e atje kam ndëtuar deri data 10 maj në mbrëmje. Duke më marrë në pyetje inspektor të ndryshëm, DBK-së, të tjerë. Pastaj më quan në burgun e, në gjykatën themelore Shkupi 1 atje. Kur më quan atje, faktikisht nuk disha se çka po ndodh. Më quan para gjykatës si të hetues atje, me dhënë deklaratën. Kur më kryo në salë, aty erdhen këto grupi Kumanovës. Une aty për herë të parë i kam pa aty. Aty faktikisht më kanë lëmë ta, kanë qenë të përgjakur, kanë qenë të rrahur keqe. Pasaj prej aty, duke na rrahur një sija speciale neve, deri në burgun e Shutkës, në kanë rrahur. A i tha se tashmë kanë biseduar me avokatin për të kërkuar dëmshpërblim. Nën Zarifja e gëzuar te i mase që i është këthyër djali, thot se kanë përjetuar shumë rënd mungesën e ti, ndërsa edhe më vështire kishin kur fëmijët kërkonin të atin pandër prerë. E ma menja më rëke të ki. Qelë më se i dil, hinë, unë e mena, të ki e bashna. Ku për rej Besniki, ku për rej unë, thësë na ku për rej unë. Babën asë shë e kërkojshin, që ki i vogë shumë e ka kërku. Andi ka shu e ki babi a venë, kjo që i ka vetë ishtë anë në venë, e ka me ara, i s'ka hinë gjithmonë ati. Po mërzit një shumë të këtë vetë metëm për gjallin. Besnik Ajdini, Fazli Osmani, Besnik Bajrami dhe Ibrahim Murtezani. Pas 2 vite e gjysmë para burgim, një ditë më parë lëshuan burgun e Shutkës dhe ju kthyen familjeve të tyre. Për luftimet në lagjen e Trimave para 6 ditësh, gjykata themelore e Shkupit shqiptoi gjithsej 746 vite burg për të akuzuarit. Prej tyre 8 me dënime me burg të përjetshëm dhe 4 persona u lanë tërësisht të lirë.